Galeria e Arteve Nikolet Vasia e Durrësit ka mirëpritur ekspozitën e dy piktorëve të njohur, njëra nga Tirana e tjetri nga Kosova. Flutur Amaçi në bashkëpunim me kosovarin Murat Zeka ka sjellë pranë artëdashëve dursak punët e tyre më të mira, punë të cilat janë pëlqyer si për teknikën në të cilën ishin realizuar, ashtu edhe për idetë që përçonin. Për mua është ekspozita e disa që hap në qytetin e mrekullueshëm të Durrësit dhe kam kënaqësinë që televizionet të ndryshme dhe e kanë vlerësuar artin tim, edhe këto piktorët e Durrësit të mirë njohur më kanë falendëruar që her pas here kam sjellë ngjyrat e mia në qytetin e bukur bregdetar. Teknika është kjo moderne dhe dimensionet janë këto që shihni, motivet janë si kanë lindur, këtu pak të gjitha janë akrilik u murë vesh, nëse duhet me dhanat materialin, dhe gjitha janë një ca imaginat, këtu për shemull, kam dy ngjyra fluturojnë, që janë edhe konflikt ngjyra dhe të bukura mirë, dhe ne kemi edhe në flamurë. Poshtë kemi një natyrë që për ditë po damtohet e shkatrohet. Ekspozita e përbashkët e dy piktorëve nga të dy anët e kufirit shqiptar do të qëndrojë e hapur për disa ditë, duke dëshmuar kështu se gjua e artit është një e vetme dhe e kuptueshme për të gjithë. 2-3 vakon.